8 muaj pas ngjarjes së rënd që tronditi opinionin publik janë publikuar për herë të parë pamjet e atentatit me thik që i mori jetën 14 vjeçarit Martin Cani në Tiranë. Ngjarja u regjistrua mesditën e 18 nëntorit 2024, vetëm pak metra larg shkollës Fanoli në kryeqytet, ku një konflikt fizik mes disa të rinjve u shndërrua në tragjedi. Martini u godit me thik në zemër nga bashkëmoshatari i tij Mario Përlleshaj. Pavarësisht përpjekjeve për ta shpëtuar 14 vjeçarin, nuk mundi t'i mbijetonte plagës fatale. Ndërkohë që familjarët e viktimës vazhdojnë betejën për drejtësi në sallat e gjyqit pas 8 muajsh, prokuroria në shkelje të plotë të ligjit për post pamëshirës morale ka shpërndar materialet filmike nëpërmjet zarave të rilindjes. Skandali dhe lajmi i vërtet në gjithë këtë kasaphan që provoi dështimin e sistemit arsimor është provokimi me pamjet e të miturit të ndjerë në media pikërisht atëherë kur ngjarja kishte mbetur një plagë në shërim e sipër, e cila u ngacmua sërish u shoqërua me lot gjaku. Në një zbulim ekskluziv të redaksisë tonë u bë me dije se pjesë e grupit të vrasësit ishte edhe i biri jetuesve të BKH Kledian Bejkaj, emri të cilit u fshi nga policia dhe prokuroria, teksa njëri prej të miturve i cili mbeti plagosur në ngjarje e denoncoi publikisht se kishte plagosur me thik. Bejkaj u ndalua nga policia pasi policia pretendoi se ai nuk ka qenë i përfshirë në krim, ndërkohë që të kundërtën ka treguar i plagosuri Luis Meçaj. Redaksia jonë zbuloi se Kledion Bejkaj është djali Maksim Bejkajt, hetues në Byron Kombëtare të Hetimit, dhe Nevila Bejkaj, specialiste e regjistrave dhe statistikës pranë SPAK.